Kush është dakord me kërkesën e subjektit zgjedhor? 3 vota pra. Kush është kundër? 4. E mbyllim. Me këtë votim, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka rrëzuar kërkesën e Partisë Demokratike për çregjistrimin e votuesve fiktiv në bashkinë Durrës dhe Kavaj. Kjo pasi kolegji zgjedhor një ditë më parë pranoi ankimimin e të djathtëve, duke ia kaluar topin Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'i dhënë zgjidhje kësaj çështje. Kryetaria e institucionit më të lartë zgjedhor, zonja Lefteria Luzi, argumentoi se kjo kërkesë nuk mund të miratohet, pasi do të shkelej ligjit dhe do të ishte në kundërshtim me vendimin e prokurorisë. Çfarë i kërkoni Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Të shkel ligjin? Të shkel këtë urdhrim që ka bërë prokuroria? Pra, ju kërkoni që ne të marrim një vendim dhe t'i themi zyrës gjendjes civile, drejtorisë, që ti në mënyrë të paligjshme sot merr vendimin e KQZ-s, zbatoje dhe printo lista të reja, ndërkohë që prokuroria e ka bllokuar. Gjithë kjo që bëm sot është show i radhës. Na vjen një kërkesë që dëshiron ta shohë Komisionin Qendror të Zgjedhjeve në pozitën e një gjykate, madje të një gjykate të fundme, ku përfundimisht ne japim verdiktin që këtyre 2800 qytetarëve pa bërë asnjë lloj diferencimi, tu hiqet e drejta kushtetuese për të votuar. Ja u thashën e kaluar, ne nuk mund ta marrim këtë vendim. Përndryshe, ne të parët do bënim shpërdorim detyre me pasoj të rënd cënimin e interesave të zgjedhësve. Si do që të marrim vendimin ne sot, aktualisht, këtu kemi një proces të pist, qoftë në Durrës, qoftë në Kavaj dhe është një njollë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këtë asnjëri prej nesh nuk mund e heqë, sepse tani më në fund e ka vërtetuar dhe prokuroria. Por ndonë se në ndajnë vetëm pakur nga zgjedhjet vendore, partit politike pjesë marrëse në zgjedhje ende nuk kanë emëruar antarët për bërës të komisioneve të qendrave të votimit, apo janë ende në proces. Për këtë arsye, kryetarja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, zonja Lefterie Luzi, ka bërë apel atyre që të propozojnë sa më shpejt emrat e antarëve. Pjesë e këtyre zgjedhjeve do të bëhet edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës, të cilët kanë bërritur këtë të shtunë në institucionin më të lartë zgjedhor, e pasi kanë dëgjuar mbledhjen, kanë zhvilluar një takim me homologët e tyre.